Meridian Ramçaj u kthye në një emër të lakuar gjatë dhe pas Big Brotherit. Fillimisht me akuzat që u hodhën për Meridianin si prishja e kontratave të Luiz Ellit, apo mbyllja e Instagramit të parë deri tek shantazhet. Por Meridiani asa kohë shprehej se e vërteta do zbulohej kur vetë Luizi të dilte nga shtëpia dhe të sqaronte gjithçka. E kështu duke se ndodhi, Luizi jo vetëm që doli dhe sqaroi gjithçka, por duke se fajtor bëri pikërisht Meridianin. E këtij të fundit duke se nuk i ka ardhur mirë pas deklaratave të Luizit. Gjatë dy ditëve të fundit Meridiani ka hedhur mjaft story me ironi, por kjo e fundit duke se i ka fën vulën. Ai ka postuar foton e një qenushi të mbuluar me batanie teksa shkruan: "Kur të kapin ethet e të vërtetës." Ndërkohë kujtojmë se Instagrami i ri i Luizit është bllokuar sërish.